Nxënësit e klasëve të 5-ta në shkollën Mihail Grameni në Fush Kosovë nuk po lejohen të shkojnë në shkollë nga prindërit. Këtë vendim prindërit e kanë marrë pasi që fëmijëve i u ndryshua orari mësimor. Sipas tyre, fëmijët nuk do t'i dërgojnë në shkollë derisa orari të kthehet siç ishte në gjysmën vjetorin e parë. Po thuj se java e dytë që ata nuk po shkojnë në shkollë për shkak të pakënaqësisë në lidhje me këtë ndrim orari, sepse ndrimi i orarit të shkollës sjell edhe pasoja të tjera, ndrimin e orareve të shumë kurseve, humbjen e shumë kurseve të tjera edhe ndryshime të ndryshme. Dy javë para se më përfundova, apo edhe ditë para se më përfundos gjysmëtori i parë, kemi marrë një njoftim në formën në aplikacionin Viber, vetëm se njoftim se do të ndryshohet orari pa u konsultuar, pa diskutuar me asnjë prej qoftë prej prindërve, qoftë prej kryesisë. Veprimi i prindërve sipas njohësve të arsimit vlerësohet të jetë i gabuar. Argjend Osmani thotë se pakënaqësitë me ndryshimin e orarit nuk duhet të reflektojnë tek nxënësit. Unë mendoj se vendimi për të aplikuar ndryshimin e tretë është i arsyeshëm vetëm në rastet emergjente, do thotë kur shkolla përballet me ndonjë lloj mermetimi ose punime brenda shkollës, apo edhe arsye tjera që drejtoria apo menaxhmenti i vlerësojnë të denshme që të aplikohet ndrimi i tretë. Për mungesën e nxënësve në djeni është edhe drejtoria arsimit në këtë komunë. Mirë po i kontaktuar nga televizioni, drejtori Fatlum Berisha tha se është i indinjuar me sjelljet e prindërve, por nuk dha asnjë informacion nëse do ta ndryshojnë orarin ashtu siç kërkojnë prindërit. Me vendimin e ri, nxënësit e klasës së 5 obligohen të mbajnë mësim në ndërrimin e 3 nga ora 14:50 deri në orën 18:30.